Fundjava shton fluksin e pasagjerve në portin e Vlorës. Me tragedinë e linjës Brindisi Vlorë, ka ardhur një numër i lartë udhëtarësh. Me hapjen e kufive, ka nisur të kthehet drejt normalitetit lëvizje e pasagjerve, ku kryesisht lëvizin italian që kanë pas punuar në Shqipëri dhe shqiptarët rezident që u bllokuan gjatë karantinës. Lejimi në hapjen e kufive për rezidentët, ka filluar lëvizja e trafikut dhe po kthehemi nga dalë se i thonë në normalitet. Sot për shumë ka qenë fluksi më i madh nga momenti i hapjes, ka ardhur 234 pasagjer, që nga fillimi, nga hapje me fjalë fillimi dhe deri në këtë moment, kanë hyrë 494 pasagjer, total 47 mjete të mëdha dhe 57 mjete të vogla. Dalja ka qenë më e vogël, sepse rezidentët që kanë qëndruar në Shqipëri dhe kanë dokumenta në Itali, janë më të pakës. Autoritetet portuale kanë marrë të gjitha masat që lëvizja të kryhet duke respektuar protokollin anti-Covid, ndërsa shefi i përpunimit të tragedive thotë se pas hapjes së kufive në Korrik, pritet që fluksi udhëtarëve të jetë akoma më i lartë. Gjithë institucionet, qoftë policia, qoftë dogana, qoftë forca portuale e sigurisë, zbatojnë korrekt të gjitha udhëzimet që janë dhe protokollin për mbrojtjen nga koronavirusi. Po dhe presi që bazë datët në një korik po të filloj lëvizja e lirë, këtë këthejemi në normalitet. Se normal, për të risat dheri tani lëvizim vetëm rezidentët, kuptohet që numërit nuk është aq i madh për të risat nuk lëvizim normal gjithë pasagjerët që dëshirojnë për pushime apo për arsye tjera. Që prej ditës së hënë, lejohet të udhëtojnë drejt Italisë, vetëm shqiptarët rezidenci dhe shtetasit e huaj që dëshirojnë të udhëtojnë drejt porteve italiane. Ndërsa për të gjithë qytetarët e tjerë shqiptar, pritet vendimi i Bashkimit Evropian për hapjen e kufive.